Disa persona janë përfshirë në një sherrë në zonën e ish-bllokut mëngjesin e sejtës, ku si pasoj ka mbetur të plagosur dy shtetas. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 12:30 pas mesnatë, ndërsa personat e implikuar kanë përdorur dhe armë zjarri. Gjithçka ka nisur kur 39-vjeçari Gazmir Bushaj ka plagosur me thikë në kran 22-vjeçarin Rois Babasi. Ky fundit, i cili është djali i ish-deputetit Ndriçim Babasi, më pas i është kundërpërgjigjur duke qelluar me armë zjarri, duke e lënë të plagosur në këmbë. Në sherrë janë përfshirë dhe persona të tjerë për cilët policia po heton përfshirjen në këtë ngjarje. Pas ngjarjes blute, kryeqytetit kanë arrestuar 22-vjeçarin, i cili akuzohet për veprat penale, plagosja e rënd me dashje dhe mbajtja pa leje dhe armëve shpërthyese dhe municionit. Kurse 39-vjeçari Bushaj mësohet se është proceduar penalisht për plagosje e lehtë me dashje. Grupi hetimor i ngritur për këtë ngjarje është duke kryer hetime, por motivi kryesor i sherrit dyshohet se ka nisur për një vajzë. Dy të plagosurit janë dërguar në spital, ku ndodhen jashtë rrezikut për jetën, ndërsa janë marrë në pyetje dhe nga hetuesit. Burime nga policia bëjnë me dije se dy të plagosurit kanë refuzuar të japin të dhëna për motivet e sherrit. Puna po vjon për kapjen e personave të tjerë që mund të jenë të implikuar apo kanë dijeni për ngjarjen. Në cilësinë e provës materiale është sekuestruar arma e zjarrit, ndërsa janë marrë në pyetje dhe persona të tjerë, të cilët ishin në lokal kur nisi sherri.